Vazhdimisht sot Zelenski në fjalimin e tij në konferencën për shtyp ka thënë se Ballkani duhet të ketë kujdes, duhet të jetë i kujdesshëm nga synimet e Rusisë që kërkon destabilizimin e saj. Sa rrezikon sot Ballkani, zoti Gojaj? Unë nuk mendoj që Ballkani rrezikon, për mendimin nuk rrezikon fare. Zelenski ka jo tashmë, po ka një vit që e thotë këtë gjë, pra nuk është rreth, ka përsëritur këtë që prej një viti, sa herë që flet për Ballkani thotë njëtën gjë. Nga gjithë aspektet plashovesh është pa logjikshme që Rusia të ketë interes për destabilizim. Ka interes për kontrol politik. Por kontroli politik nuk mund të vinë nëpërmjet destabilizimit. Sepse çfarë do lloj destabilizimi që do ndodhte do të thoshte që të kishim një luftë. Për çfarë do lloj lufte që të bëhej, gjitha lufta në Ballkan do të sillej rreth Serbisë. Pra, Serbia të shkaktonte luftë ose me Kosovën ose në Bosnjë me anë të Republikës Srpske ose diçka tjetër. Lufta reale sot Rusisë në Ballkan nuk intereson. Jo, jo vetëm që nuk intereson, po sepse lufta reale e Rusisë sot në Ballkan, pra një luftë që do ta bënte nëpërmjet një aktori të tretë, që i bie që të jetë Serbia, pra e cila është aleatja u përcaktua edhe sot që është aleatja e Rusisë. Në rast se do ta bënte, atëherë Serbia do të sulmohej nga vendet e NATO-s. Pasi është rrethuar nga gjitha anët me NATO, sepse kë do të sulmonte? Pra do të sulmonte Kosovën. Në rast se do të sulmonte Kosovën, në bie që të sulmonte NATO, për arsye se Kosova është protektorati i NATO-s dhe mbrohet nga forcat e NATO-s. Ka një marrëveshje midis Serbisë dhe NATO-s të bërë më 9 qershor të 1999-s me kapitullimin e Serbisë dhe çfarë do lloj veprimtarie ushtarake ndaj Kosovës i bie që të jetë ndaj forcave të NATO-s dhe forcave pra KFOR-it që përfaqëson NATO-n. Dhe në këtë moment do të kishim një përplasje të NATO-s me Serbinë. Në rast se NATO do të përplasen në këtë moment me Serbinë, Serbia do të ishte e humbur sepse sot Serbia është rrethuar nga gjithë anët me vendet e NATO-s. Dhe duke qenë rrethuar, Rusia në asnjë moment nuk do t'i binde dot ndihmë. Duke mos i ardhur ndihmë, atëherë Rusia do të dilte një vend, një fuqi rajonale, ndërkohë që Rusia po lufton për të qenë një fuqi globale, pra ajo do që të ndryshojë rendin botëror duke paraqitur si fuqi globale. Por në rast se do të luftonte Serbia dhe Rusia nuk i vjen dot ndihmë, atëherë automatikisht do t'i binte poshtë e gjithë përpjekja si fuqi globale dhe do të mbetej thjesht një fuqi rajonale atje ku është. Prandaj them që nuk ka interes tashmë për luftë. Zoti Gojaj,